Majoranca e ka propozuar opozitës zyrtarisht kandidatin e saj anëtarin e gjykatës kushtetuese Xhezair Zaganjori. Në një takim mes dykryerëve të grupeve parlamentare, Astri Patosi dhe Gramos Ruçi në kryesinë e kuvendit, opozita nuk dha konsensusin e saj në lidhje me kandidaturën e majorancës Xhezair Zaganjori. Edhe nëse parë nuk do të çojë në kuvend asnjë kandidat për president, ky raund quhet i realizuar. Pas takimit me Ruçin, kreu i grupit të Partisë Demokratike konfirmoi se Partia Socialiste refuzoi kandidatin e majorancës, por shtoi se forca e majt politike sot nuk ishte ardhur për negociata. Dita e sotme ishte filmi i xhiruar paraprakisht në selinë e Partisë Socialiste, që nuk ka lidhje me skemën negociatave që zhvillohet në selinë e kryesisë së kuvendit. Kjo majorancë, kësaj majorancë nuk mund t'i mohohet kurse si e drejta e propozimit për presidentin e Republikës, dhe se në rast se palët ulen në një tryez, ato nuk mund të propozojnë të dyja njëkohësisht. Do të ketë një propozim të parë dhe ky propozim i parë erdhi nga majoranca. Refuzimi kategorik i opozitës për mua nuk them se ishte më befasues, por gjithsesi më la një shije të hidhur. Sot ne erdhëm shumë konkretisht me një propozim real që kishte të bënte me një kandidaturë dhe dakordosuar me të gjitha latët e Partisë Demokratike, por sipas Ramës, Partia Socialiste nuk pranon noter të Partisë Demokratike. Sipas Patosi, kandidatura Xhezair Zaganjorit plotëson të gjitha kushtet për të qenë një president konsensual, ndërsa vuri në dukje se Partia Socialiste nuk di më çfarë kërkon. Kandidatura plotëson të gjitha kushtet për të qenë konsensual, unë dua të theksoj një gjë. Kur ne nuk ishim teorik, na u than të jemi konkret. Tani që jemi konkret, na kthejnë sërish tek teoritë, na than që nuk mund të votohen një kandidat i majorancës. Ne gjithsesi, pavarësisht kësaj që ndodhi sot, ne sërish do të përpiqemi që me shpresën që opozita do t'i thrasë arsyes, mendoj që majoranca ende duhet të konsumojë përpjekjet e saj në mënyrë që ta bindë opozitën apo t'i jap gjitha garancitë e duhura opozitës që të përfshihet edhe në proces, sepse është në radhë të parë në interesin e saj vetë që t'i japim vendit një president sa më gjithëpërfshirës, sa më konsensual. Ndërsa kreu i grupit të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi deklaroi se kandidati PDLSI është zgjedhur në mënyrë të njëanshme dhe se nuk mund të pranohet nga opozita. Propozimi një kandidati në mënyrë të njëanshme nuk është një zgjidhje, ky është një qëndrim i njëanshëm i majorancës në vend të kërkonin dialog e konsensus. Ata zhvilluan monolog, të presim çdo ndodh në kuvend, tha Ruçi Motej. Ai shtoi Motej se ne shpresojmë se majoranca do të bëjë thirrje koshiencës për të gjetur një kandidat konsensual. Në raundin e parë të votimit, ashtu si në të dytin dhe të tretin, do të dueshim plot 84 vota, të cilat majoranca nuk i siguron dot nëse nuk merr konsensusin e opozitës.